Mi mbrëma miq, mirë se vini në Ora Sport për të dielën me mua Albana Bekon. Kemi lënë pas javën e 33 të kategorisë superiore dhe jemi në vigjilje të javës së 34 të shluajtur derbi kryeqytetas që nuk prodhoi fitues, por i dha një dorë të mirë skuadrës së Teutës tashmë në krye me një diferencë më të thellë pikësh, 3 pikë ndaj skuadrës së Partizanit. Ndeshjet paksohen, janë vetëm 3 ndeshje në lojë dhe rriten edhe më shumë shanset për Teutën, por duket se gjithçka do të vendoset në sfidën e nesërme në një duel rivalësh direkt midis skuadrës së Djem Vedetit dhe skuadrës së Demave të Kuq. Jo vetëm për këtë sfidë që është kryefjala e javës së 34 për derbin, por do të flasim edhe për të tjera ndeshje, po ashtu edhe për sfidat europiane, kanë qenë të shumta, edhe decizive madje, kështu që do t'i diskutojmë të gjitha këto me të ftuarit e mi, duke nisur me kolegun tim Altin Sulçe. Mirëmbrëma. Si fillim, si të dukë java e 33 me nënkrye derbin? Është një javë e cila natyrisht vjen me ndeshjen më të madhe futbolli shqiptar që është historikisht me Tiranën, por nuk na prodhoi atë që prisnin, të paktën në rezultat të dy skuadrat ndan nga i pikë më shumë humbën, do thoja. Prisja gola, prisja futboll, me gjatë të kishte ritëm, kishte konkurrencë madhe në fushën e lojës. Po ajo që duhet të thoja unë, më shumë është qa shikojmë nesër, sepse ka ardhë momenti që mbarojmë fjalet, mbarojmë loja, flet fusha, dhe duhet të shikojmë nesër, si është deti. Do jetë me dalg, do jetë pa dalg, do kemi djemët e detit që cilët do flasin nesër, apo do të kemi surprizën e Partizanit. Nesër pash frynë të erë në Durrës, tani se dim, do frynë favor të Durrësakëve apo të Partizanit? Po, natyrisht e kemi bënda sësh, puna është mosket së të i që ta mbyllin kampenatin që nesër. Të gjëmë, qëfar thotë bashkim Tufa, mirë mbrëma, si e parashikon këtë javën që po vjen, vetëm pak orë le të themi në ndajnë? Shikon, jo, vetëm nesër, po unë kam thënë, për para disa javësh, kampenati ka hyrë në i fazë ku dy ndeshje ka. Ndeshja që luhet nesër në Durrës, Teuta me Partizanin, dhe një javë më brapa është ndeshja Kastrioti Bylis, dhe pastaj kampionati ka mbaruar, të pak në këndvështrimin tim. Pjesa tjetër është thjesht formalizëm për të mbyllur dhe për dhënë trofeun. Nesër, thatë ju, në Durrës ka Fryner. Nesër, në vërtet, do shofim që këta djente dedje a din not apo jo një. Por, kanë një avantaj shumë të madhë, sepse kanë 3 pikë. 3 pikë jenë jashtë zakoni shumë. Përse ka Durrësak kje zidë notë? Se di sa Durrësak ka altin në skuadrë. Ka dhe të importuar. Se mund ke edhe Durrësak kje zidë notë. Ska se është qudia jo. Dhe shumë të importuar, po mirë. Për ta mbyllur, kemi një trinom gazetarë sportiv sot, edhe i treti është Gjergj Stefa, kolegu ju një Supersportit, i cili prezenton emisionin që besoj e njihni gjithë gol pas goli. Gjergj, është hera e pare që na vjen, edhe është ndoshta e pare nevojshme të themi, jo e funda së ti që je totalisht kontrapedale, dhe duke që në mënyrën se si po mba njerë ka rikën, gjithë e ka në drejtë, Gjergj e ka i qikë shtremet. Është kënaqësi shumë e madhe që jam këtu. Bashkë jemi prej kohësh, kemi punuar për një periudhë shkurtër në digital, por për më tepër që në këtë studio janë të njerëz shumë të rëndësishëm në karrierën time profesionale dhe njerëzore, Altin Sulçe dhe Bashkim Tufa, dy njerëz që më kanë ndihmuar jashtëzakonisht shumë dhe vazhdojnë të ndihmojnë. Bashkimi është talenti sjelljes, se konsideroj unë, ndërkohë që Altini është talenti mendimit, domethënë, dhe është kënaqësi shumë e madhe që jam realisht. Jam shumë i përulur në këtë drejtim. Urdhëro, zotë Arjan? Pa ke motiv për të jetuar. Jo, është... Arjan pasore një, me kisha për Sulçën. Arjan është gjithashtu një miku im, po Arjan është talenti vazhdimit dhe jo vetëm kuptimin e partijës. Gjithë që mos na diqë prezantimet. Tani, ka dhe një shprehje kur flitet për mësuesa, e ka kaluar në zënë si profesorin, po kësaj nuk do t'i japun përgjigje, në fund më thoni... Asnjëherë. Në fund më thoni, nuk i dim. Arjan Sukniqi u vetë prezantua, kështu që, mi mbrëma, Arjan. Përshëndetje.
Kam gjuar që je vetë izoluar këto kohë, nuk e ke përjetuar mirë pandeminë, shu që kam përshtypjen ke ardhur ekskluzivisht për ne, po, pa, ja ke lejuar që vetë nuk ishte, të dalë. Nuk ishte dhe aqë kolaj, nuk, do të nuk nderoheshe shumë po të regoheshe tri me këtë smundje. Kështu që më mirë, gjëja me thjeshtë që të vetë izoluash, edhe era parë që po dalë në studio, mas ka që kohë është, do më thonë. Ndërkohë besoj të ka shoqëruar sporti padyshim. Patjetër, vetëm sport shifra në televizor. Ço do bëjësh? Si po duket kampionati deri në këtë pikë? Shikoj, unë shumë mirë, po unë kisha gjithmonë nga gjithë këto ekipe, kështu që janë favoritë, po domethënë po e kthej çik rrjedhën e emisionit, po që ju do vazhdoni prapë, mund të pëlqente që të ishte Shkodra. Një ekip i lehtë, kështu po një ekip shumë i bukur i cili lëvizte bukur, domethënë ishte një kështu një valzon të këshume, po ekip i lehtë në këtë vrasësin që ka kampionati shqiptar, edhe në ato mundësit reale financiare që kanë këto klube. Të valzosh presorë, po me gjithë... Shqo, shumë e bukur kur bëdë... E me balojt, baletin një smonë. Shumë e bukur kur bëdë dhe spektakl. Dhe... E për shpresë dhe zë një, kur e shef. Shiko, në çdo moment këshu ca lojtarë që nuk vrit, që me një dashuri shumë të madhe, me një pasion. Dhe më thënë, dashuria dhe pasioni i mbajti, sëse pjesa tjetër pasaj duke që në momentet veçanta, duke që op, duon dhe qalon dhe ashtu. Me gjitha të kalova nga tema në temë, por nesër naturisht që është ndeshja që do, unë jam dakord me profesor Tufën që thotë, do të thonë dy ndeshje do të jenë tani, nesër që ndahet historia. Unë shpresoj shumë që të dyja kanë detyrim për të fituar, por shpresoj shumë që Partizani është më i detyruar të fitojë. Mirë, Aron Milozi, mirë mbrëma. Mirë mbrëma, përshëndetje. Aron, po për ty si është ky moment i kampionatit? Kemi ardhur në një pikë decizive, nesër ndoshta gjërat mund të konkretizohen, qoftë për Teutën apo Partizani mund të marrë një shans të artë. Kështu që duket e vështirë. Do e lajm nesër ndeshjes Partizani Teutë ku letë sulmi më i mirë dhe mbrojtja më e mirë e kampionatit. Durrësi ka pësuar duke 13-14 gola, kurse Partizani duke të ka shënuar... 26 gola. 26, ne? 26, po, po. Ne ishe shumë e hapun. Dhe në losin sulmi dhe mërojtja ma mire kampionatit. Mirë, Eduard Gjupa, mi mbrëma. Miloti tha, luan sulmi dhe mërojtja më mirë, kush ka më shumë gjasa të fitoj kampionatin? Një ekip me mërojtja më të mirë, apo me sulmin më të mirë? Tani, sulmi më i mirë është gjithmonë që është më efikas. Por mendoj që Durrësi këtë vit ka pasur avangard për sa i përket ecurisë, ka qenë skuadër e kujdesshme, është bërë investim i mirë, qoftë në përbërjen lojtarëve, po qoftë edhe në pjesën e stafit. Kurse Partizani mendoj që e ka marrur në mënyrë të njëtrajtshme, në fillim kishte problemet që dijen, pasaj me vazhdimin e merkatos dimrit u fut denjësisht dhe ajo që bëri më hop cilësor në përsa i përket asaj që thamë për sulmin, mori disa lojtarë cilët kanë qenë shumë efikas. Albanas, të të ndimojnë që këtu me që jemi këtu. Interesante është sepse Daja ka qenë një shmbrojtës dhe ka sulmin më të mirë. Martini, një sulmues, ka mbrojtjen më të mirë. Këtë nuk e kuptoj, do më thënë se si mundohen që t'ja injektojnë dhe t'ja japin trajnerëve të futbolit. Vetëm Zhupa e shpjegon këtë. Po të qikosh, mendoj vetë, neshet që ka lujtë Partizani me ekipet si Kastrioti dhe Bylisi, ka shënu, mund të ke shënu i mizet dhe sa gollë, kurse neshet decizive me Vlaznin, me... Gjume, dakord gollat, me që kemi... Unë jam gazetar, nuk i kuptoj skemat e gjitha. Se themi Partizani ka sulmin më të mirë. 28 gollat ka bërë. Po pse gjinjën tabela? Jo, falë, pritimin, një venotimin. Sulmusi më i mirë Partizani, 7 gollat ka bërë. Po sulmin nuk është individual, është total. Po, dakord, po, shiko. Dakord jam unë me gjithë këto teoritë, si grupë që thotë dhe profesori këtu, po, ka i problem. Ndajt skuadra portierë, mbrojtësa, me sulmues dhe sulmues. Kjo nuk është teori, kjo është fakt. Sulmuesit janë për të bërë gola. Aron Miloti ishte për të bërë gola. Dakord, me Aron Miloti ka qenë, për ti edhe me Hollandër, me futbolin firzamonik total, ka ndryshu që në 70-ën një histori. Dhe sot, futbolli po jepen si vetë jeta njerëzve, më pak apsira në fushën e lojës.
Bayerni se çka një Lewandowski aty, ja? Po, vërtet. Dakor. Por çka është ai? Ai gol ashtu nuk se pra. Ta gjojmë pak edhe xhupën. Ka një strukturë ku bëhet fillim kampionatit, ose edhe në merkaton e dimrit. Zakonisht skuadrat të cilat janë pretendent për titull, minimumi duhet të kenë 4 sulmues. Që të kenë sulmues race që quhen, minimumi. Kështu që këto Partizani e ka avancuar këtë pjesë, në pjesën e merkatos së dimrit. Po, kurse analiza e shtimit golave nuk vlen në këtë kampionat shqiptar, sepse mesatarja prej 2 golash për ndeshje është më e ulta e 10 viteve të fundit. Kështu që ato 48 golat e Partizanit janë shumë pak në raport me çka duhet bëjë një skuadër kampione, për të mos folur pasaj për të utën. Mungesa e sulmuesve të mirë fillë dhe fakti që në përgjithësi sulmuesit largohen nga Shqipëria, sepse sulmuesit e mirë shiten nga klubet ose largohen për një treg më të mirë, është një problem rajonal. Ka numër të vogël golash edhe në Maqedoni, edhe në Malzi, edhe në Kosovë, se bie direkt me atë që tha më parë bashkimi, mungesa e liderëve në vijën e parë të sulmit. E parë në këtë kënd vështrim, kjo është arsyeja pse Teuta është vend parë, dhe kjo është arsyeja pse merr vlerë fakti që një skuadër që ka pasur vetëm 13 gola vend parë. Sepse në të gjitha skuadrat nuk ka sulmues të mirë. Dy sulmuesit më të mirë të kampionatit luajnë me Kuksin e Zë dhe Ibrahimi, një skuadër që nuk ka asnjë objektiv. 14 gola ka. 14 gola secili. Dhe në një kampionat me 36 javë, siç është kampionati shqiptar, skuadra që duhet të ishte në vend parë duhet të kalonte kuotën e 75-80 golave për të qenë një skuadër a e vërtet dhe elitare. Atëherë pse që mos ta bëjmë po referohemi ndeshjes, po flasim jo mbrojtja më e mirë. Dhe mbrojtja nuk mbrojt me 4 mbrojtësa, mbrojt me 10 futbollistë modern. O sulçe vjen me sfushor. Po referohemi ndeshjes së Si i referoni? Kam asnjë qëllim, kam asnjë të kundërshtoj. Është më kollaj ta prishësh aksionin Se sa bësh aksion, bësh gol. Dakor, pra, ti heqim statistika. Ju nuk jeni dakord me statistika. Si ti dhe Stepa, unë i shikoj që nuk jeni dakord me statistika. Jo, nuk e tham. Për nesër i bie që... Njërë të këta bela, pas te kemi kohë për të folur dhe për diskutuar gjë e gjatë për këtë tematik. Le të ndjekim fillimisht pikët me të utën që kryeson në vëndin e parë. Regjia në ndimon me tabelën. Kjo është tabela e rezultateve të javës 33 që lam, Teuta 62 pik, Partizani 59, Laçi 57, Vllaznia po ashtu, Tirana 54 pik, Kuksi 42 pik, Kastrioti 31, Skënderbeu me të njëjtat pik, Bylis 30 dhe Apolonia 20. Atëherë, këto janë pikët e javës së 33, sigurisht që panorama do të ndryshojë ditën e nesërme. Ndërkohë, derbi kryeqytetas padyshim që kërkon edhe e meriton në një lloj minutazhi, pavarësisht se ka disa ditë që ka përfunduar dhe nesër vijnë ndeshjet e radhës, kështu që do të ndjekim një kronik, le ta rikujtojmë, rikthehemi për ta komentuar dhe për të kaluar më pas tek sfidat e tjera. Miloti, një derbi që nuk la gjurmë, ky ishte barazimi i drejtë? Barazimi i drejtë, barazimi u pa që në fillim, nuk ishte një lloj si u do të pa tjetër me fitu, Partizani edhe Tirana, pra të kishin, ishin hi me frikë në neshe, kishin frikën e hupjes, nuk rrezikun si Partizani, si Tirana, se Partizani nga një humbje në derbi, ishte vështirë rruga për kampion, edhe Tirana, një hupje e Tiranës ishte vështirë për të kapë kupat e Europës. Dhe mendoj që barazimi ishte për të dyja ishte një barazim nga të dyja ekipet me një frikë për të fituar. Ka bën sens në fakt Albana, sepse në këtë ndeshje kushdo humbiste do t'i humbiste përfundimisht objektivat. Partizani do humbiste objektivin titull, Tirana do humbiste objektivin e Europë. E parë në plan sezonal, në makro, Partizani ka fituar dy ndeshje derbi, ka barazuar dy, ka qenë le të themi më ne përsi më të madhe se Tirana, këtë e thonë dhe analiza teknike e ndeshjes, ka pasur disa gjuajtje në port, drejtim të kuadratit, Tirana nuk ka pasur gjuajtje në kuadrat, por dhe Partizanin shumë vonë, në 10 minutat e fundit tentoi të i merrte maksimumin ndeshjes. Errol Albania nuk i sjell fat në përgjithësi Partizanit ndeshjet derbi, akoma nuk e ka fituar një derbi në këtë stadium, që në momentin që derbi është luajtur këtu e ka fituar në Selman Sermasi dhe në Elbasan Arena. Por barazimi në fund ishte rezultati deri diku më i pranueshëm, pra nga aspekti lojës ishte një 51-49 nëse do kemi raportet në favor të Partizanit dhe kjo bën sens sepse ka organikën më të plotë dhe ka momentin më të mirë. Tirana më befason her pas here se megjithëse është e shkurorzuar si kampione, sillet si e tillë kur luan ndaj skuadrave pretendente. Ka mundur Vllaznin Shkodër, Laçin Laç, Teutën Durrës, barazoi me Partizanin dhe kjo është një pikpyetje shumë e madhe që duhet bëjnë drejtuesit e klubit, se me sa duket ata e kanë brenda tyre potencialin e elementëve, por kanë oscilacione që vijnë nga fakti i ndrimit të 3-4 trajnerëve që nga sezoni i shkuar dhe ndryshimit të shumë lojtarëve
dhe gjithë kjo problematik pa tjetër që në fund prodhon dhe rezik për të shkuar në Europë. Në përgjithsi nuk ishte ndeshje keqe. Pjesa e parë ka qenë luftuar dhe e mirë, pjesën e dytë sidomos Tiranën e pash pak të lodhur, dhe në fund ngel ajo që themi që frika për të mos humbur prodhon barazim dhe kur dy vet zien fiton 1-3 dhe ishte Teuta që fitoi atë ditë. E vërtet. Zhupa, ritmin e pam që të binte, dhe në fakt u vure shumë në pjesën e dytë, pse i duhet një derbi të shohim në këtë formë pra, apo ka të bëje dhe fakti që skuadrat janë të lodhura, janë në një pikë që ndeshjet janë shumë të ngjeshura? Po, mendoj që është pjesë e rikuperimit, se për herë të parë kampionati shqiptar ka pas ndeshje shumë të madhe. Po thyrë se është luajtur njërë në 3-4 ditë, kështu që gjithë kjo periudhë vjen tani lodhja, ngarkesa, qoftë fizike, qoftë edhe psikologjike. Pjesa e rezultatit e ruajtën njëra tjetrën, u luajt shumë gusht për sa i përket hapësirës, u luajt pothuajse në 40-50 metra, nuk pati frymarrje, nuk pati aksione të rrjedhshme, nuk pati me gjitha aksione individuale që të shikonim sulmuesit. Megjithatë, mendoj që objektivet e dy skuadrave nga një pikë ishte jashtëzakonisht mirë. Kurse për sa i përket pasaj pjesës tjetër që kemi thënë dhe më përpara, mendoj që Tirana ka një hap cilësor mas disa ndeshjeve të cilat pati frymarrje të mirë, kurse Partizani ka arritur stato kone vet, ka marrë ndeshjet me shumë kujdes, ka marrë rezultatin dhe mbi të gjitha ajo që ishte më kryesore ishte që objektivi i Partizanit është që dali këtë titulli. Mirë, po duhet pranojmë një gjë që koncepti derbi në mungesën e tifozëve humbet shumë nga vlera e tij psikologjike. Po sepse kjo ndeshje në përgjithësi bëhet e burr nga tifozët dhe në ndeshje të tilla nuk presim dot spektakël. Derbi është tifozë. Spektakli nuk ofrohet dot në situata të cilat 3 javë përpara fundit të kampionatit ku pragmatizmi bizotron mbi kokat e objektivëve. Spektaklin ti Gjergj nuk e ke pasur kurrë në fushën e lojës. Spektaklin ti e ke pasur në tribuna. Po çon sik apo ngrohtë komponenti derbi mund ngrohtë komponenti kryesor. Gjithmonë cilësisht derbi nuk ka qenë në fushën e lojës. Me keqardhi më duhet të kundërshtoj. Ka qenë në banderola. Me keqardhi më duhet të kundërshtoj sepse në 3 vitet e fundit derbi ka prodhuar ndeshje shumë të mira, rezultate 2-1, 2-2, 5-1, po po, 2-1, ndeshja e fazës së shkuar, 4-4 dhe derbi 4-4 dhe derbi nuk është i bukur. Ndeshja e fazës së shkuar 0-0 ndeshja. Ndeshja e fazës së shkuar në asnjë masë ishte një ndeshje e mirë. Po që goli zgjuan derbin. Një ndeshje, jo, një sekond, të kundërshtojur. Një ndeshje mund të jetë 4-0 ose 4-3 dhe nuk është ndeshje e bukur. Një ndeshje mund të jetë 0-0 dhe është me plot emocione. Ndeshja 2-2 është gjithmonë e bukur. Jo të mos dorëshmërisht. Goli është bukuria e ndeshjes. Po ngjilosë ndeshur sulça ato që e tham, ishin mbyllur. Nuk e krye frymarrje. Problemi që ndrohet Tirana, me që ngelëm këtu. Seferi, lojtari më i paguar i Tiranës, ka bërë dy derbi asnjë gjë. Lojtari më madh duket në ndeshjet më dha. Më vjen një diamant nga Afrika, i vogël, Danso, dhe më vjedh mbasditën në stadium. Është lojtari ndeshjes, vjen nga uj 21 e Tiranës i dënuar, ka performancë, shpërthen, shërben, vjedh topa, lëviz mirë në fush, dhe ai lojtar mua më bën diferencën në fushën e lojës për Tiranën. Por ky është kualiteti. Dhe Seferi, i cili paguen miliona nga Tirana, dhe është gati të kcepi poshtë sirtarit kontrata për ndërë në nënshkruar, nuk më bën diferencën në fushën e lojës. Ky është problemi i Tiranës. Pamarsisht, jo. Rezultati që i drejt, për atë të shkava. Asë njëra skuadrë nuk lueti për ta fituar. Ky është problemi. Ato lutën për nuk le tjetëri? Ja, marja, nuk luetën. Nuk luetën për fituar. Nuk ishte loja jo që të thuesh Partizani hyri për fituar. A, që përse, do i qëmë Tiranë në fitohet dhe Partizani. Ka një kundështarë. Në të vërtet në këtë derbi, humën të dyja. Humbi Partizani shumë në raport me Durësin, humbi dhe Tirana shumë në raport me Laçi. Pra të dyja luajtën dhe humbën. Shtyn humbjen e objektivit. Po, shtyn, por ka dhe një problem. Ajo që e tha pak Miloti. I gjithë kampionati, po ta shofin, është bërë si lejtmotiv, mos e humbë ndeshjen. Kjo lloj filozofie i mbron trajnerët nga prepotenca e presidentëve që kemi. Është ndryshe kur thu, luajt e barazim. Qa të bëjmë, barazim dola, me Tiranën, barazim. Edhe është në rregull. Ai e ka një justifikim. Dhe po të shikosh, po të shikosh këto ndeshjet e mbaja. Ndurës barazim është esër.
Dakor, ky vaksinimi i futbollit, bashkim. Mos bashkim, vaksinimi i futbollit për mbrojtje nuk është vetëm në Shqipëri. Ka filluar në gjithë çfarë ka ndodhur në Italia, ka importuar. Ta them edhe këtë dhe vazhdo me Filipin. Futbolli është shumë i thjeshtë. Fillon loja 0-0. Një pikë ti, një pikun. Mos e humb këtë që ke. Çfarë doli? Është plus. Kjo është mentaliteti i Shqipërisë. S'është mendoj se Partizani u fut përparazi. Është mentaliteti i italianëve. Nuk bëre zhupa, nuk bëra asgjë për ta fituar lojën. Pjesa parë ishte se unë mendoj, pse unë mendoj që mungesa e tifozëve ndikon edhe në rezultat. Rezultati më i shpesh që është prodhuar në ndeshje derbi, që kur derbi ka nisur është 2-2. Mbi 28 herë. Dhe sidomos në derbet e viteve të fundit kemi parë gjithmonë derbi me gola. Si duket, presioni i tifozëve ka bërë qytetarët të gabojnë më shumë dhe ka prodhuar gola, sepse që të shnohësh gol duhet gabojë kundërshtarit. Po ta shohësh që kur që nga pandemia e mbrapa kemi 1-1, 0-0, 1-0, prap 0-0. Pra ka penalizuar shumë, ndërkohë që në të shkuarën, në vitet e fundit po flas, në 5 vjeçarin e fundit, ke pasur ndeshje me rezultate mbi 3-4 gola në derbi. Mos shumëti, sepse tifozi të karikon për të shnuar, po tifozi të vë dhe presion. Apo un balet për shembull, profesor, ta që të përfshin pak se Zorba ka qenë një nga sukseset më të mëdha, un kam qenë vetë personalisht dhe jam dakord me këtë. Jo, realisht, imagjinoj një balet pa asnjë njerëz skenë. Zorba e Ariani dakord se nuk është më e vërtetë. Zorba e Ariani jetë Manchester City me që je koreografia. Nëse ti nuk e pranon këtë që koreografia e tifozëve në për stadiume, performanca e tyre, batutat e tyre dhe gjetja e tyre për vite me radhë ka qenë në disnivel me nivelin fushën e lojës, atë nuk ka mendim tjetër. Ku do të dalësh? Dakor, po ku do të dalësh? Këtë po them. Vitet e fundit futbolli shqiptar nuk është se ka prodhuar ndeshje të mëdha. Okej, në raport me kë? Defensive mbulo në raport me kë? Është niveli më i madh në raport me kë? Të po kualitet kemi ne. Ka niveli ti kur vjen puna që e provon, vjen ja do bëhen ndeshjet e europian dhe provosh një tor, dy tor. Nuk shkon me të shtrëmrohesh pse, kupton? Ky pa është niveli, nuk je ç'të bosh më në këtë. Ç'ka kërkojmë? Kjo më është zëria. U shtu dhe këtë rrallë që nuk ishin tifozët. Tifozët janë një komponent shumë i rëndësishëm, sepse edhe karikojnë lojtarët. Kupton të gjitha. Edhe për të mirë edhe për të keqë, kupton? Edhe lojtarët si ishin. Unë gjithë bukurinë. Derbi si do mos pa tifozët ka kuptim. A mund të themi Albana për punë tifozëve të luta? Kanë qenë më lartë. O, Altin, do të themi që më ka shqesuar dhe kam trajtuar dhe gol pas goli. Jetojmë në një vend i cili për fatin e mirë dhe për punën e mirë që besoj ka bërë qeveria në gjatë këtij viti, e ka kaluar pandeminë më në paqe sociale se vendet e tjera. Pra Shqipëria është teorikisht vendi më i hapur në kuptimin e jetës sociale që bëjnë dhe ca më tepër që tani është dhe vaksinimi. Dhe jetojmë në një realitet ku të gjithë njerëzit deri në orën 22:00, po dhe pas saj ore në vendet e caktuara, jetojnë sikur jenë në kushte normale. Madje është habitur Europa apo jo, Arjan, me këtë përjetim vijnë njerëz nga jashtë dhe thonë ç'ndodh këtu në Shqipëri. Në faqen zyrtare të kryeministit Instagram shoh që janë vaksinuar 650.000 veta dhe ky është një tjetër po të ishte futboll, rezultati i shkëlqyer. Po si ka mundësi që i vetmi pjesë e jetës shoqërore, sociale, por edhe biznesit që është i mbyllur është stadiumi i futbollit? Pse këto 650.000 vaksinuar nuk kanë të drejtë të shkojnë të shohin një ndeshje futbolli, se dyert i mbyllëm nga rreziku i një infeksioni masiv, me të drejtë. Po nëse ne jemi një vend ku nëse ecë në për rrugë, ke plot njerëz, nëse dy ditë pas zgjedhjeve, sheshi mbushet plot me njerëz për të festuar, nëse ditën e faljes së madhe të Bajramit, plot, nëse kisha hap dyert, nëse lokalet hapin dyert, pse futbollit i bëhet ky persekutim? O Gjergji, po pse u hap stadiumi për tifozët politik? Atë po thënë. Po, në linjë. Dhe, në qoftë se do jemi në linjën çfarë bën bota, sot në Angli kanë qenë në finalen e kupës, kanë qenë 21.000 tifoz. Në shumë vende stadiumet po fillojnë të hapen. Ne si vend kemi një fat shumë të madh. Italia po ashtu bëri një hap të madh që çfarë fati kemi ne si vend? Ne si vend kemi një fat shumë të madh që duke qenë se ritmi i vaksinimit është shumë i lartë, është vaksinuar praktikisht 1/3 e njerëzve që janë potencial për të jetuar në Shqipëri, minimalisht ata njerëz duhet të hyjnë stadium. 2.5 milion euro ka humbur futbolli shqiptar gjatë të vit nga mungesa e tifozëve. Për të mos folur për anën dhe kënaqësinë shpirtërore. Nëse dalim sot në rrugët e Tiranës, nuk ndihet fare që jetojmë në kushtet e një armiku të padukshëm apo të një pandemie. Ky është një apel që duhet bërë për ekspertin e teknikëve, nëse ai ekspert
realisht i merr vendimet sipas kokës tij, sepse ndoshta nuk kanë një përqasje me futbollin. Gjergji, mbaj mend kohën e Covid-19 kur Gjermania nisi futbollin, ishte sigur futbolli nisi të luajë në hën. Natyrisht ne gjithmonë jemi një hap vones zhvillimeve që vijnë nga Europa. Këtë kampionat kjo mbyll, sepse edhe javë kampionati mbaron. Ndeshja është hënën. Po do vi tjetër në shtator. Shtator të lush me tifoz, as diskutohet kjo. Eksperti, komiteti i ekspertëve ka thënë që ndoshta në marsin e ardhshëm mund të hapin dyert për tifoz. Po jo, ne gjithmonë ne jemi një kovones nga zhvillimi. Ne logjikisht dhe praktikisht, si në fushatat. Për dy altin është keq dashje apo neglizhencë? Unë thjesht e shikoj që sportin të rjetën e kanë parë si një gjë të parëndësishme në Shqipëri. Dhe është e fundit gjë që mendon. A imagjinon, nuk është vetëm futbolli, si ishte dhe basketbolli dhe voleybolli. Në gjithë pallatet e sportit botës, luaj. Të ne jo. Të ne nuk luaj basketboll. Dhe u lanë lojrat me dorë kaq vit, kaq kohë, kaq muaj, që do të thotë një kthim mbrapa në kohë, në cilësinë, në stërvitje, në intensitet të gudi unë gjitha me lau. Edhe puta i mbajti të mbyllur dyert e stadiumeve për shumë kohë. Ka të bëj pak, Stefa, edhe nga presion i tifozve. Nuk ka presion nga tifozët në Shqipëri. Drejtë qeverisë në Angli, ngrihen edhe protestojnë. Pa tjetër që ta fitosh një gjë, duhet ta kërkosh të gjën. Dhe unë mendoj që presidentët e klubeve të kampionatit shqiptar akoma nuk kanë dalë me një qëndrim zyrtar në lidhje me çështjen e pranisë tifozëve në stadium. Ka pas tentativa të Federatës Shqiptare të Futbollit, dy të tilla zyrtare, një dhe para ndeshjes me Anglinë, të cilat kanë kaluar në vesh të shurdhër. Por nga ana tjetër, shoh edhe një mos dhe një indiferencë, sepse unë e thashë një ditë në emision. Drejtori i klubit Partizani marr karton, ë? Jo, nuk morë karton tani, po është time out. Ta mbaroj këtë dhe e mbylla fjalën. Drejtori i klubit të Partizanit, Olsi Rama, është vllai i kryeministrit të vendit. Dhe, a ka një marrëdhënie më të drejtë për drejtë për të sqaruar kryeministrit, i cili me siguri ka vetëm një tek mesazh te komiteti i ekspertëve për ta zgjidhur këtë çështje, që ka ardhur momenti që ta hapin dyert e stadiumit? Altin të lash pa fjalë, si gjithmonë. Jo, shiko. Arjan tani shkon me këtë. Kryeministri nuk është mirë. Duhet mendoj këtë. Aty ka një komitet ekspertësh, apo se kaloni historinë kështu tani. Nuk di që kryeministri duhet me, po ti ishte president. Një vllaj diku që është antar i komisionit të aty asaj komitetit, atëherë kishim më kollaj. Kryeministri është ajo, nuk ka lidhje me këtë. Dakor. Kryeministri në funditës është një sportist, ëh, kështu që nuk mund të jetë sportist, po kur vjen puna për tek mjekësia, ai komisioni është out, duket. Jo, ai është out. Unë nuk e di, unë nuk e pa ai komisionin në televizion, stadiume të mushura për fushatën elektorale, nuk e pa ai. Ku jetojnë ata? Bashkimor. Apo e mbyllën gojën, sepse ishte e PS-së, ha? Jo, unë jam dakord. Me vaksinën në dorë. Me kartën është politike. Jo, mërë, jo. Altini e thot, me kartën në dorë, me kartën në dorë, edhe me biletën në dorë, i vaksinuar futu në stadium. Dhe do të shumë e mirë. E ka bërë, fakt, të ishin moshat mbi 65 vjeç, Katari, do të ishin plus stadiumi. Altin, Katari e bëri këtë. Kush ishte i vaksinuar, futu në stadium. Okej. Kemi mbyllur pjesën e parë, do të shkojmë në një spot publicitar dhe rikthehemi vetëm pas pak. Ndeshja më e rëndësishme e karrierës sime, thot trajneri Martini, më vendimtare se kaq nuk ka se si bëhet, Miloti apo jo. Diskutohet, ndeshja më e rëndësishme sepse një rezultat pozitiv i Durrësit dhe trajnerit Martini. Jaron që lutem me Martinin në të njëjtën periudhë. Po, është një nga lojtarët jo. Ne kemi me Vllaznin apo jo? Si? Apo Martini nuk ka qenë pjesë e skuadrës? Jo, kam luajtur vetëm një vit, se pastaj Martini. Ju ishit kampion 92-shin apo jo me Vllaznin? Jo, 92-shin ishte një ekip tjetër, ekipi që me Shpuzën. Me Shpuzën, me Zmi. Dhe më fal, dhe mendoj që ai është edhe në tension se një pikë e ndanate nga ekipi, nga fitimi i kampionatit, një barazim, dhe është, mund të them, 99% kampion. Je tim Martini, me qënë se jeni edhe patriot? Si skotohet, kam dëshirë, si edhe një shoku i skuadrës, ose edhe si një shkodran, por atë t'ja lajmë nesër furs. Martini ka kaluar një, dhe me thënë, një moment të jashtë zakonshëm si trajner. Se vitin e shkuar arriti fitonte edhe kupën, arriti fitonte edhe superkupën, mori dy trofe. Ndërkohë që skuadra e tij eliminoi Bejtar Jeruzalem, një skuadër me buxhet shumë të lartë në Kupat e Europës. Suksese si nga ana sportive ashtu edhe nga ana financiare. Ndërkohë që po e udhëheq Teutën drejt fitimit një titulli që mungon që nga viti 94.
Pra, ndoshta Martini nuk e ka CV-n për të qenë në raport me Dajën, sepse Daja ka, është një trajner që ka fituar 3 kampionate me 3 ekipe ndryshme në Europë. Por kjo nuk do të thotë asgjë, sepse trajnerët edhe kështu prodhohen, nuk trajnerët kampionat shqiptar. Si? Po, ka bërë dhe historinë në Europa. Kampionat shqiptar, po. Në Europë ka kaluar ture, ka kaluar 4 ture dhe ka marrë 5 pikë grupet e Europa Ligës. Nesja më e madhe për Lir Dajën është Dinamo Zagreb. Pa tjetër. Po, ju sjell një ca shifra se i paska qenë Faltini. Për koincidencë. Në vitin 94, kur Teuta ka dalë kampione, ka qenë skuadra që ka pasë mbrojtjen më të mirë. 9 gola. Nuk ka qenë gjithmonë vënd parë. Po, nuk ka qenë gjithmonë. Po, çastin e fundit. Ka pësuar 9 gola dhe ka pësuar vetëm 3 humbje. Po. Sot, Teuta ka pësuar 3 humbje dhe ka pësuar 14 gola. Se është kampionati. Dakor, është formulë tjetër kampionati. Atëherë ndodhi ai është ai kampionati i famshëm, doli Teuta dhe pastaj me urdhër nga lart dhe me kësi, u shtu kampionati nga 12 u bë 14 te parasysh thosh. Okej, okay, nesër është nesër e madhe. Nesër është e madhe, po çikor gjuhën e trajnerit. Por logjika dhe po çikosh Teuta nuk është rasti Teuta. Është ajo që tha Stefa. Pra ka një vi logjike, ka një plan, një projekt. Një Teut që Teuta nuk është rasti sot në vend të parë. Është një Teut që ka filluar ndërtimin i skuadrës 2 vite përpara. Që në kohën e Bledi Shkëmbë. Pa, atë 80% e skuadrës është ajo. Kjo, këto bjem të vegjil, këta vila i vogël që themi shtetë. Kjo është fotografia e të utës kampion, kjo është në lesh. Të janë djemë të detit. Kjo është në djemë të detit. Atë u dha titullin. Me janë nesër, bashkim. Kjo të utë, ta mbaroj dhe vazhdoti. Kjo të utë u rritë, dhe duke u rritur, fitoj kupën e Shqipërisë, fitoj super kupën e Shqipërisë, ka kryesuar, dhe shumë afër fitimit. Pra, logika është shumë e drejtë, paktën, në sens që... Ka vazhdueshmëri. Ka një ecuri logjike. Vërtet verën e shkuar, largohi kallakun. Është një moment shumë delikat për të utë, ndeshja e nesër. Nuk është e sigur, tensioni dhe presioni... Ka presion të utë. Të utë ka dyre zëmëtate. Qëmëse dhe shikohet deklaratën e Martinit, të utë është ndeshja më rëndësishme e jetës time. Në qëfëse ne këtë do të apërkthejmë dhe do të azirojmë, ti e kuptonë rëndësine kësa e ndeshja. Nga rkesa që do kënë ekipet nesër, naturisht, do jetë e madhe, sepse Dursi me i fitore, cilë kampionatin, ose qonë kampionatin, Dursi nuk ka pas presion nga tifozës, bas 27 vitesh, presioni nuk është vetëm nga tifozës, nuk ka pas, e ka Martini vetë, presioni është i brëndshëm, i cili bjen për i kampionatin munguar, 27 vite pa fituar, dhe naturisht nesër, në qofë se duke 27 pak, atër, shiko, Altin, shiko si e mendoj. Teknikisht, skuadra e Teutës nesër ka një avantaj shumë të madhë. Sepse ka në dy rezultate. Pra, ka dhe barazimin, ka dhe fitoren. Gana teknikë, jam dhe akord, ti bërë një analizë psiko-fizike të ndeshjes. Unë për edhe këtë drejtë. Gana tjetër luan në stadiumin e vetë dhe luan në fushën e vetë. Pra, është një bonus tjetër më shumë. Pra, këtë pikpamje dhe Partizani e di që në qofë se nesër do ndajtë kampionati, në parim 1.60-20 në favor të Teutës. Po transferët në këtë kampionat gjesh nuk kanë qenë të rëgus. Si kampionatet e tjera me statistika të rëgojnë që transferët nuk është e vërtet, është e vërtet. Qëfar ndodhë tani? Ti ke drejt një pikur thua, Teuta ka një grup lojtarës të cilet përveç Arapit, i cili është dëmtuar dhe nuk luan, të tjerët nuk janë mësuar të fitojnë gjërat të mëdha. Se dhe krasnishin me bregu. Pret të rikthehet. Ai është për mua lider i skuadrës. Dhe Krasniqi me Bregun, për tyrë tani në analizën e lojtarëve, të cilët vinë nga Skënderbeu dhe është investuar për ata, nuk kanë fituar titujin në të shkuarën, pavarësisht se ka qenë dhe janë lojtarë të mirë. Çfarë ndodh? Skuadra e Partizanit vjen nga një sukses i përpara 2 viteve. Përpara 2 viteve, shumë nga ata lojtarët që luajnë fushë, dolën kampionë të Shqipërisë. Hasani, Bardhi, Belica, Alban Hoxha, Hakaj ka qenë pjesë e skuadrës. Skuadrës i shtuar dhe klasi i Steli Juniorit. Por, Partizani në këtë sezon, sa është dashur të fitoj da një skuadre pretendente, nuk ka mundur. Në një renditje virtuale në 5 vëndet e para, po të bëjmë marim vetëm pikët, Partizani është i katërti. Laçi është vënd parë, për të abitur, pra të rëgojnë që Laçi ka lëm pikë me më poshtë, Tirana e ku dihun se shfarë. Në të tre ndeshjet e këtë sezoni ka ndalë barazim dhe barazime të merituara. Partizani duhet të bëjë një ndeshje mbi nivelet e veta.
për ta fituar ndeshjen, e përkthyer kështu. Zhuba, meqense jemi te Partizani, tani Teuta e ka treguar që është eksperte e barazimeve. I Leverdisë dhe barazimi, sa të vështirë do ta ketë Partizani për të marrë 3 pikë që si ka marrë në asnjë ndeshje, edhe në këtë sezon, po edhe në sezonin e shkuar nuk ka fituar me Teutën. Jo, mendoj që nëse Teuta do shkojë me mendimin që të marrë barazimin dhe të qëndrojë mbrapa, mendoj është e gabuar. Teuta duhet futet në lojë për ta fituar ndeshjen. Pavarësisht se mund të ketë interes që të edhe me një pikë, domethënë të ketë maja të distancën e klasifikimit. Do bëj lojën e saj shupa. Do bëj lojën e saj. Do bëj lojën që bën për herë. Do t'i besoj shumë individualitetit të brekës. Do të referohem, nuk do të referohem më as statistikave, as pjesës vazhdimësisë, sepse Teuta ka ardhur me nder deri këtu, po do i referohem 90 minutësit kush trajner do lexojë mirë ndeshjen dhe situacionin që do paraqitet ndeshje. Për ndrimet, për mënyrën e ekzekutimit të lojës, për ndryshimin e sistemit, këto do jenë determinante nesër. Mendoj që Daja e ka eksperiencën e durë, por mos harrojmë gjë tjetër që dhe Martini, ajo që tham, ka një, nuk mund të quhet presion, mendoj në këto moment, sepse vetë deklaratë që dha Martini thotë që unë nesër nuk dua të prodhoj lojë, por dua të marr rezultat, dhe kjo është një gjë pozitive. Por ajo që është më kryesore studimi i lojtarëve, sidomos mes fusha, që kush mes fusha do ketë më të mirë dhe një efikasitet në pasimin vertikal dhe në finalizimin e aksioneve, mendoj që do jetë ekipi që do fitojë ndeshjen. Sepse e nisa me pyetje Albana një gjë, po më bëri Stefa një spërkat, kështu që më nxori me gjithë top nansore dhe jo, nuk e kisha për qëllim. Jo, dakord. Kundrës doja të pasoja. I ka doja, po ishte faul. Do të thonë ndjeva si faul, nuk ishte faul, ishte mendimi jot, ishte i drejtë, por markimi ishte i fortë dhe nuk më le ta përfundoja gjithë idenë. Se po mundohesh të analizoja se çfarë than trajnerët. Nuk jam pak dakord me Gjergjin kur më thotë që do jetë një ndeshje për Teutën si e zakonshme, sepse marsh kas nga deklarata e Ilir Dajës, si e thotë, për ne është treni i fundit. Çfarë do thotë kjo? Në qoftë se ti je treni i fundit dhe ti nuk ke një tren tjetër që të vjen, që të çon diku tjetër, ti duhet vraposh, duhet kesh ritëm tjetër, të përshpejtosh mendimin, ku diun qarkullimin e gjakut e gjitha me radhë. Pra, nesër Partizani nuk ka asnjë alternativë tjetër dhe nuk do të bëjë ndeshjen e zakonshme. Këtu mund të përfitojë Teuta. Dhe Teuta nuk e ka ndeshjen e zakonshme. Kur trajneri i Teutës mua më thotë, del në intervistë dhe thotë është ndeshje e jetës, si do bëjë ndeshjen e zakonshme? Këto dy deklarata më bëjnë mendojnë. Diferencat janë ka ishte vogla, ka ishte opinion, nuk ka një ndeshje e veçantë. Dhe natyrisht, një finale nuk është e zakonshme. O Altin, nesër nuk ka për të luajtur as Martini as Daja. Absolutisht po. Do luajmë dy skuadra. Absolutisht po. A kanë diferenca këto një ka një? Pak. Mendoj që trajnerët janë determinant në futboll. Ore nuk e ke gabim, jo, nuk kam gabim. Diferencat janë. Unë mendoj që trajnerët luajnë. Historikisht futbolli jon, ndeshjet tona fitohen nga një gabim që bën tjetri dhe i shfrytëzon ti. Në gjithë botën do të bëjë. Atëherë s'ka trajner. Ne nuk kemi skuadra. Bashkimi thotë që një trajner nuk fiton një ndeshje, një trajner mund të fitojë një kampionat. Pra në një moment caktuar, në një ditë caktuar. Po. Fati, vullneti lojtarëve, përqendrimi, dikon. Një episod. Në këtë sens e thotë, pra. Ne fitojmë ndeshjet me episode. Dakor, dakor, se unë shikoj me bashkimin, domethënë jeni bërë blok dysh sot. Njëri ngrenë dhe titri është bashkon, po jo bashkon, bashkon logjika. Nuk na bashkon asgjë tjetër. Trajnerët e mëdhenj duke në ndeshje të mëdha. Jo, lojtarët e mëdhenj duke ndeshje të mëdha. Absolutisht që lojtarët, po dhe trajnerët. Dhe trajnerët, natyrisht. Altin jo. Binojmë ti ti në diave. Ishim pak jo, ishim pak lojtarët. Gjergji, sepse trajnerët fitojnë sezonin. Ça tha? Ishim në kafe. Po diskutonim. Po flisnim për Ronaldon. Çai tha Mourinho me Barcelonën që na rref. Nuk ta them dot, do të fusni qendër. Do të nxjerr atë. Nuk kemi tani në të zakonshëm se tash. Jo, pra, jo, një minutë pra. Ju nuk mund ta sumoni Zorba. Nuk që thua ti Daja e ka fituar ndeshin 3-0. Nuk sumoni rolin e trajnerit. Pikërisht pra. Si në ndeshje të rëndësishme nuk është roli i trajnerit. Po pse Shqipëria pagoga e dire? Pse pagoi debi? Barove. Me këtë logjik që thua ti Partizani nesër? Jo, nuk jam dakord. Amarove. Nuk jam dakord. Trajneri është shumë i rëndësishëm. Me këtë logjik që thua ti Partizani nesër ka fituar 3-0? Jo, do të mbarojë vendi i tij. Edhe bashkimi, nesër Partizani shkoi pa trajner. Dhe Durrësi nesër jo, nuk e tha. Ora Partizani nuk janë të rëndësishëm. O Altina, kemi drejtë në pikë. Po do të trajner derbi më? Si? Partizani kishte trajner derbi? Çi s'kishte?
Kush i prezentoi? Unë i bëra. Çe nuk fitoi? Po si po po. Po ka fitoi apo nuk fitoi? Po mirë. Ka ndeshje barazim, pse nuk ka cena para? Atë pse ndurrës u di ka barazim? O arti po na hudh po gjithë temperaturat e futbollit. Nuk e kuptoj. Dakor, mos bëjmë zhurmë. Vetëm një gjë do të them. Në futboll. Jo zhurmë s'po bëj unë, e bëni ju. Dakor. Në futboll, në futboll. Ja tani. Për prita një minutë arim, në futbol, generator nuk e thot që fitohet dhe lojtare nuk e thot të rejerë. Por nuk e thash atë gjemë prit. Tefa përfundoje dhe? Në futbol, ndodhë në gjithë historinë e futbolit, ka ndodhë shpesh që në një ndeshje përcaktus më shumë se sa stafe teknike janë futbolistët, trajnerët bajnë përgjegjësi sezonale për ndërtimin e ekipit, për stëvërshmërinë e tyre dhe për rezultatet e tyre. Por në 90 minuta, në masën më të madhe, pa tjetër që një trajner me një ndrim që bën, me një revizje që bën, ka ndikim. Por në fushën e lojës, në një ndeshje, nuk e ka marru altin, mos më ndërprit. Po më nuk e ka marru. Ja, të ke lakoni gjithë. Tani, kështu e kam unë. Në një ndeshje futbolli, cilësia, përqëndrimi, mungesa e gabimeve dhe fati, janë bashkuftar, bashk me kontributin e trajnerit. Sepse, nëse do flitëshim për një duel trajnerësh, ndeshja dje nesër nuk luajt. Daja fiton 3-0 në tavolin. O shkuaj ku me Martini? Po prapë, pa tjetër. Jo, jo, flasim... Po më po, do e se ti nuk e ta shumë. Ne po marrë e se ti. Jo, për t'ja për replikën, do t'ja për replikën, për replikën, za imë. A i mbylla. Më thot gjergjë, më thot 5 gjera, dhe unë pëtë atëm, po qenë elementët, janë dhe përgatësit. Përgatitësit atletik, është doktori tani që... E dhe shoferi atobuzit... Tani nuk jenë në trajnë... Jo, jo, jemi në doktori e kemi... E dimse kemi këtë futbol në, se mjekësia këtu të ne, ka problemet jashtë zakonshme. Mos ta fut në përkanarë... Këtë drejtore të spitalit në shkojnë mjekojnë jashtë. Tani e dojnë nga tema... Mjekësia në botë në futbolit tashmë, luan një rol akoma me të malë. Se të zjeroj një të, që më tuaj nuk është trajneri, është dhe mjeku. Mjeku është shumë i malë. Po ju për të më letë mëroj... Shko se ka i qenë atër e në të kate, shika. Ta shojnë pak një pikë tjetër ndeshjen. Bashkëveprimi trajneri është thelbësisht shumë rëndësishëm. Jo vetëm gjithë kampionatin, po dhe një ndeshje caktuar. Sepse ai gjatë gjithë kohës, ai punon me... Puna atit nuk është kështu, do të thotë si puna artistit, një kompozitor ose një koreograf, punon mbrapa me to, po ato dalin që kërcejnë. Po sigurisht që... E o që përgjësi nga vete, direkte të shë. E o që përgjësi nga vete, si koreografi. Por e shfaqin e madhe duket koreografi. Koreografi, qdo bëjnë ato me, qdo bëjnë. 11 mëndje, atër e që duhet të rajnë, 11 mëndje futi, lune si ndoni vete. Po sigurisht me që... Kushe saktës? Mund të shpjegoj, po mënyra e shpjegoj. Ti më thua se nuk është rëndësishëm deri sot. Po shpjegoj, ti mendimin tim është se sot është se sot. Po se ti ke një problem, se të mëdha me bashkimin, ti ke një problem. Ti ke një problem që fatikisht e ke edhe në jetën e përditshme. Nuk dëgjon çfarë thot tjetri, po kërkon të flasësh vetë. Dhe pastaj të fiton gabim, do të fiton gabim pastaj. Nuk e thash. Shikoj. Do ta kam një herë. Jo, për respekt Albanit shumë fare. Mos ka vogël. Fjalën ta gjen. Po, e kemi përjetu këto ndeshje dhe me Tiranën. Po, kështu që e ke eksperiencë për të... Mendoj që trajnerin këtë ndeshje, nesër, nuk ka shumë forcë. Ato mund të... Këto ndeshje, vetëm disa lojtarë individual. Liderat, dhe thosh. Po, jo lidera, po individual si Bregu ose... Asani. Ata e zhjë. Bregu të Uta dhe Vila dhe Asani me... Këto janë lojtarë, i dyra që gjedhë një përmë. Në nërësë të jemi shtoj trajneri s'pas ka fare. Jo, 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 s'ka që me dhanë. Po që përre, kjo tjesë të trajneri nuk lu vedo. Shumë ti. Ato me nuk kemi... Dë trajneri, në qështë të bota... Jo, jo, ju shko, ju qekeni komplet sportin qeka. Oke, për ta mbyllur me të qëshjen e trajnerve, zhupa... Jo, jo, zhimu me shumë, roni trajneri, ndë nuk kekeni. Jo, s'ka fare. A do të ndrojë skemën, a do të ndrojë, a do shikoja të... Jo, me jaku e ke trajnjerë futbolin, sepse... Po e kemi pravu... Po jam trajnjerë, t'japi të mendimi. I kemi pravu... T'japi mendimi. Unë jam mendimet që po jepni këtu janë t'gabuara, lidhe me trajnjerin. Në deshet këtila, trajnjeri është determinanti kryesor që drejton skuadrën. Njeriu që punon gjithë javën, njeriu që ka punu gjithë vitin, njeriu që njef nana psikologike, njeriu që njef... cilësit individualet, cilësit kolektivet skuatrës, dhe mbi gjitha, në qofë se një trajneri mirë lexon ndeshjen mënyrë qetë, është i përqëndruar maksimalisht për sa i përket se si luan skuadrën, si del nga mbrojtja mes fushës dhe sulm. Po një sekondë, po mirë pra, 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 po mirë
Këto situacionet, një ndeshje përbëhet nga 5 situacione. Në qofë se në momentet caktuar, trajneri përqëndrohet mirë, e vendos lojtar në momentin e caktuar dhe në pikën e dur, mendoj që është për të na thënë Xhupa, çfarë duhet bënë trajneri kundërshtar për ta evituar gol? Ma këtë në jetë golin, është dhe goli bukur të shumë, jo, për apëjmë, është dhe më njëtë amaluji, jo, të ori, analizë, farë duhet të bëndë, Gjergji, jo mi jo se ti, nuk e të farë duhet të bëndë të trajneri kundërshtarë për të evituar golin. Ore, goli kushtë dhe bëndë, trajneri, pak më parë, tha, kishte një brejtë jetë ta, Gjergji, pole, pak më parë, ti e të amaluji a i mendimin, se është të amaluji, a si dhe ke moment ku bëhet goli, a si skema trajnerit. Ska lidhe me golit, ska lidhe me golit. Një moment ti lutem. Si ka qenë atë herë në fakt? Xhupa, përfundon mendimin. Kështu që mendoj që ne mbyllim çështjen e trajnerit. Në të gjitha rastet, nuk e kemi teknikë. Ka problem. Nëse jemi në një ndeshje Altin, ora u tuta. Mbas publicitetit se erdhi këtu. Partizani Teuta 0-0. Minuta 88 e ndeshjes, goditje standarte nga 25 metra, e mërë Prita Maroj. O, Xhupa, nuk më të gjohë pytjen. Godet, lojtari dhe bën gol. Trajneri Humbës ka përgjisi për humjen? Apo a i fitus? Pa to bëjnë në analisë... Po mi më... Po mi më përgjë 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 p Mund të thua që dhe mund të përgjigjë Stefës për pyetjen dhe do të mbyllim me këtë. Unë mendoj që çdo gjë që kalon në taktikën e skuadrës cila del në ndeshje, kalon në përmjet dorës trajnerit, në përmjet asistentve, çdo gjë është e kolauduar mirë dhe mendoj në ndeshje të këtila punohet shumë mirë dhe me videomatchin, punohet dhe me kundërshtarin, kështu që një minutë, kështu që detajet e këtyre ndeshjeve punohen aq mirë sa që lojtarët cilët do marrin pjesë nesër në ndeshje janë të kolauduar në mënyrë perfekte. Stefa, po kur bëhet autogol, kush e ka fajin? Po së qasin për autogol ka aksidente tani. Ore, kush e ka fajin? Tani por në tërmet kush e ka fajin? Ore, autogol, marrë në ndeshje. Një moment që duke, një moment që duke, por në tërmet. Po jo, por në tërmet. Po kur për plasit të makina, Gjithë kjo femër këtu? Kemi ngritur në fund të pjesës së dytë, rikthehemi pas pak, do diskutojmë për të tjera ndeshje, 4 sfida të tjera luhen, sigurisht që merë vëmendje më të madhe të Teuta dhe Partizani, por ama, as ato nuk janë më pak të rëndësishme. Do të luhet edhe për një vend në Europë ditën e nesërme, Xhupa Tirana dhe Laçi. Në Tiranë kemi Laçin që e ka mësuar mirë rrugën për në Europë vitet e fundit, por edhe Tirana nga ana tjetër e ka të freskët si eksperiencë. Jo, mendoj që nga ana psikologjike Tirana është më afër. Edhe përbërja skuadrës në këto momente. Dhe s'ka më gjë për të humbur, mendoj. S'ka më gjë për të humbur dhe e dyta është më afër nga ana psikologjike. Kurse Laçi ka një gjë shumë efikase që ka një sulm vertikal jashtëzakonisht mirë, lund mirë me topin dhe ngoditje standarde shumë rrezikshëm. Kështu që ndeshja është e hapur për mendimin tim. Miloti, ndërkohë shumë presion do të ketë kam përshypjen Laçi, sepse është një skuadrë që e nisë më objektivin për të fituar titullin kampion, dhe tani është në rezik të madhë nëse do të siguroj biletën për në Europë, apo jo, kështu që nëse askjo nuk do të ndodhë, do të jetë një dështim për presidencën, dhe të temi, kështu do të konsideronte me gjitha to investime që ka bërë? Mendoj si ndeshja Laçi Tirana, si Partizani Teuta, të dyja, Partizani Teuta letë për kampion, ku se Laçi i Tirana losin për kupat e Europës. Êshtë një neshje që mund t'japin gjithë shka për Tiranën. Pos fitoj Tirana i ka la duart me Europën. Mendoj që në esër treshja e mes fushës, Laçit mund të zgjidhin lojen. Ndërkohë Sulcë e Tirana do të kete edhe më të letë paktën përsa e përket kalendarit. Ka sfida shumë më të thjeshta se sa Laçi, sepse do të luaj me Apollonin, me Skënderbeun. Ndërkohë që Laçi do të përbalet me Vllaznin. Dakord, me Apollonin po, po me Skënderbeun kjo të regoj që është ekip që i nxori probleme edhe Partizanit, i nxori probleme edhe ekipit të Laçit, kjo të regon, dakord, e ka më të thjeshta, por determinante është nesër ndeshja e Tirana. Tirana ka humbur shumë, Tirana ka humbur që mos i kthehemi prapa, ishte absolute për të njësur
një cikël në futbolin shqiptar, i kishte të gjithë njerëzit, i kishte të gjithë mundësit, vajti deri në play-off, do më thënë, për mënd e kokës është atje ku është në këtë pozicion. Do më thënë, po vajti dhe mos futet në Europë, atëherë do jetë jo një sezon i dështuar, do jetë një sezon katastrofë. Është mundësia e vetme për të rehabilituar klubin moralisht dhe financiarisht, për të njësur një cikël të ri. Unë mendoj që nga nga tjetër edhe Laçi, mbase e veshi kostumin e ti, më të mase trupi, do shkoj për kampion, nuk është kollaj të shkosh për kampion. Se kjo të Uta që është vëndën e parë, ka pritur 27 vjetë për këtë ndeshjen e ditës hënë, mas dite. Dalësh kampion është një fjalë, kurse në fush është komplet histori tjetër. Dhe dalin ekipet vogla kampion, nuk e arrin dot, sepse edhe Laçi kishte mundësit, kishte pika barazhin në tabelin e klasifikimit, por naturisht ishte presioni. Pra ndaj themi, si në Tiranë nesër, ashtu dhe në Durrës, dhe ndeshje me presion të lartë përsa i përket Europës dhe titullit. Mirë, nuk do të ketë presion aq të lartë, kam përshtypjen Vllaznia ditën e nesër me Stefa, me Kastriotin, apo jo? Shiko, Vllaznia ka hyrë në një fazë ku pasi ka dalë ndoshta nga ëndra titull, besoj ka filluar zgjohet. Në mënyrë indirekte e tha edhe trajneri Bodari. Po, ka thënë me keqardhje, siç ka thënë Sukniqi, për vlerat, për historinë, ka drejtuar kampionatin deri muajin shkurt etj. Po si themi, mos i themi gjërat. Por unë nuk e kuptoj pse Vllaznia është kaq i qetë, sepse Vllaznia rrezikon me këtë qetësi të mbasi katshën. Dhe nga ana tjetër ka një finale kupe me Skënderbeun. Nëse Vllaznia është del në fund të kampionatit në vend të 5, po marr versionin pesimist ngjarjes dhe humbet kupën e Shqipërisë, sezoni mbaron pa shkuar në Europë dhe pa trofe. Ndërkohë Skënderbeu që nuk mund të luajë në Europë, kam përshtypjen se ja kalon të drejtën automatikisht nën kampionin. Jo, nuk ja kalon finalistët kupës, përfiton vetë katërt kampionat. Pra Vllaznia ka një lloj relaksi deri diku të pashpjegueshëm. Megjithatë, kjo duhet ta konfirmojmë fushën e lojës. Vllaznia po vazhdon, po luan futbollin e saj, është një skuadër që unë thash mua më pëlqen, është një projekt që nëse do të ishte në dorën time duhet të vazhdonte me këta lojtarë me 2-3 përforcimet, me ndonjë sulmues më të mirë, se në përgjithësi pjesën e ekipit e ka të mirë, duket që strukturat funksionojnë. Atëherë mos ndoshta e vlerëson pak Tiranën Vllaznia me këtë qetësinë që ka, që nuk e di, për sa i përket Tiranës dhe Laçit, Tirana dhe Laçi për mua, në gushtin e shkuar, duhet kishin hyrë me pretendime që nuk i takonin për të hyrë. Tirana për ato që bëri që tha Altini, Laçi sepse vërtet ka investuar këto 10 vite, por unë për hirë të vërtetës nuk e kam parë në njërë edhe në gushtin e shkuar si një ekip për kampion. Laçi çfarë ndodhi në fakt? Laçi ka një deficiencë të madhe gjatë sezonit, sulmuesi kryesor, Nua Boeze, që ishte këpucë e artë vitit të shkuar, me 24 gola, kështu shkuar në Europë, në kuptimin e parë të fjalës u çmend, realisht u çmend, bëri sjellje të pa konceptueshme dhe penalizoi shumë ekipin. Imagjinoni tash se Sukniqi ndjek futbollin italian, imagjinoni që Lukaku, sulmuesi kryesor i Interit, të çmendej, të zihej, të dënoi nga 10 ndeshje, 15 ndeshje, do të dilte do të ndjej kampion. Nuk e përballojnë dot të ngarkesë. Kish pa, Laçi ka një alibi. Laçi ka një alibi. Qendër sulmuesi më çmendë qendër sulmuesi. Hyn në një kampionat me 20 gola më pak, hyn në një kampionat me 15 pikë më pak, kuptimin e fjalës. Ndërkohë që Tirana është manual se si nuk duhet të sillesh pasi arrin një sukses. Domethënë, nëse ka një dakor me kur çmendet një është mirë, po kur çmendet gjithë është problem. Te Tirana janë çmend gjithë ti, nuk e di. Çiko tash. Inshallah kjo çmenduria nuk i zgjat shumë sepse këto që çmenden ka gjëmojnë vesin. Edhe nuk e di çak vesi kapin, kupton se me sëmyll e kapin. Problemi madh shumë. Okej, mbyllim. Ali ishte bërë autokritik, kështu që ndoshta. Tani Ali, presidenti Alili është ka 100 vitin 2004 në futboll, ka sa vite i bie? 17 vite. Dhe i di mirë gjërat. Si tha, çdo trajner e di mirë ku i çalon puna, çdo president e di mirë ku është gabimi. Do ta pranoj, s'do ta pranoj. Kishte mundësinë për të bërë një cikël siç tha Altini. Në gusht të vitit shkuar fitoi një kampionat me një organik prej 18 vjetarë shumë të mirë, staf drejtues të mirë, drejtuesa të mirë, vendosi që t'i largojë të gjithë, disa ikën vetë për të nisur një histori të re. Ky ishte një vendim i cili ka këtë kosto që ka sot. Se këtu, se po t'i jetë puna për buxhetin Tirana sot ka një buxhet 15% më të lartë se i vitit shkuar. Ka diku te 15 milionë rroga më shumë se vitit shkuar sot në Bordero. Por presidenti mori atë vendim që mori. Pra, çfarë tha presidenti? Si i pas ka marrë shtetin? I ka.
E ka pra shim këto historina dhe... I ka pra të shim mësë... Dhe këto bordero tona mësë në intrego. Mësë më quati, dakor, nuk e ka. Mësë më quati. Presidenti u zgjua në pesë gush dhe ta bashkim, dilë për jashta, zhupa, dilë për jashta, Altini tha po iki vetë, Gjergji tha po iki vetë. Nuk i falin të ose... The vetë i ka kaqko. Nuk i falin nga bime të tila amatoreske, një presidenti me përvojë. Më rego, po më së të temë që i falem, më të temë që ndodhi. Në sistem shqiptar, më profesor, sepse në Shqiprinë nuk funksionon këtë histori dhe bordeve dhe njerëzit profesionistë që në trinë afer. Në sensi unit është gjithë botë e varianta një të lutët gjegjë. Në sensi unit në futbolë... I di unë për herë, thonë, i di a që edhe dhegë, unë edhe dhegë, unë të vendosë. Ka që maroj, kur është bërë filmë? Mansuri është presidenti i Manchester City. Një fotografi. Një herë e kanë fotografuar në stadion. E tja, pjesa tjetër nuk duket aj. Ma bashkim tani mos ma bëjt. Ma bashkim, operacionet fshesa historikisht kanë ndështuar në përfutbol. Operacioni fshesa të kuksi, soli... Të dyja, kampionë në kampionë. Fshin investime në kampionë. Ora, investime në kampionë. Erdhën të Partizani, erdhën këta lojtarët të gjithë atë operacionit fshesa. Gabim, një vit për para, gabim. Dhe aty një tjetër gabim dhe i tjetër fatur dhe morale dhe financiare. Kjo fatur që e financiare, surgje, është në trekus këtë uta. Një moment. Nuk ishte vetë. Një loj e rezultat. I kam bajtur të uta, kam punuar mirë, kam bajtur lojtarët, kam bajtur grupin. Por e rujtim, shpesher karriera e Martinit, ka pasur pikë pytje për të larguar. Asje nuk e diskutoj presidenti Durësit. E mbajti me qëtësi dhe sot e ka quar në deshën final. Në futbol... Kjo të regonë. Zitimi që bëjnë klubet e futbolit, merë për zë, merë hiqë, merë lërdojnë, një loj... Një moment, Zupa, Durësi është i vetëmi skuadrë, e vetëmi skuadrë me gjithë presidencen që nuk e nga smonë trajnjerë, nuk i bënë presion trajnjerët, po e letë qëtë punoj. Ka vite kjo punë. Dhe njët, në fakt, në tyre e këti presidenti Miloti, lutëm një koment për vlaznin tënde, që të luaj nesër me Kastriotin. Tani, vlaznia... Fazën e parë dhe dytë banë një lojtë bukur, dhe kjo lojtë bukur ishte edhe me fitoret. Faza tretë ishte një krizë, ku edhe lojtë bukur edhe fitoret nuk ishen, dhe faza katët, tre njeri ka, dhe më thanë, ka ikë lojtës bukur, por numëron vetëm pikët, logaritë, dhe kjo është vaznia e... Lufta ndërkohë e madhe dhe duket se po bëhet një debat prej një orë gjysëm për Kreon, por e madhe shumë edhe poshtë, sepse janë aty skuadrat, ndajnë me vetëm nga një pikë, shtu që Tufa nuk e di se kësheti si skuadrë që ka më shumë potencialin dhe mundësi, qoftë edhe për kalendarin që mund të aketë më në avantaj, Lulisi, Kastrioti, apo Skënderbeu. Unë e thashtë që në fillim, ndeshje e javës tjetër, Kastrioti Bylisi e ndanë shapin me shekerin, për e themë këshu, sepse Kastrioti e ka kaluar këtë krisë, ka mbaruar historin e... 11 ndeshje pa fitore ka Kastrioti, 11 ndeshje pa fitore. Po, Skënderbeu e ka kaluar këtë fazën e mbijetesës. Skënderbeu nuk ka lidhje me këta. Nuk ta temi ende që e ka kaluar. Unë mendoj që të treja skuadrat kanë shanset të bëra barta edhe përqëndruar në këta. Fatkecia e Skënderbeu... Skënderbeu për Apolonin. Ka dalë Apolonia, ka dalë automatikisht javës të mirë. Apolonia të prishpun edhe në këtë moment. Apolonia ka dalë matematikisht nga kategorija. Nuk të prishpun fare, sepse nuk ka motivim në dur. Edhe pa motivim në dur, Apolonia ka bërë lojë. Qartë me qartë, po s'ka... Dekor me lojë mund të bëjë për të ref tjetëri, dekor. Shko, Albana... Për Skënderbeu nuk marim perceptim pikës, marim perceptim forme. Skënderbeu është kampionati i baron. Skënderbeu ka kam forë mirë. Vetëm një moment... Fatkecia Skënderbeu është... Unë kam thonë me kohë që Skënderbeu ka zbrit nga kali. Po fatkecia Skënderbeu është që kampionati i baron. Pra, Skënderbeu është ajo shëmbulli tipik i asaj. Shpikjes shqiptare, që e gjithë 15 vetë, tani i largojmë, dhe marim 15 të ri. Skënderbeu tani është bërë skuadrë. Natyrisht, Memeli ka një dora e Memeli duket, por ka gjetur një teren shumë përshtatë që me ata djemë të ri, të cilët kanë
ego, kanë ambicie për të promovuar veten. Prandaj është ky Skënderbeu që i merr pikë Partizan. Skënderbeu nuk i bën përshtypje më se kush i del përpara dhe është një skuadër e frikshme. I mori javës tjetër, i mori brenda në Laç, i mori pikë Laçit. Pa ju ndresi. I ka marrë kampionati Laç. Me një herë shkojnë Porti, i mori pikë Partizanit. Pra Skënderbeu ka kaluar këtë fazë. Fatkeqësia Skënderbeu është që mbaroi kampionati. Nuk ka më. Okej, Stefa për ta mbyllur dhe kalojmë tek ndeshjet europiane. Nuk e di sepse të pikët thonë që nuk kemi drejt të bëjmë parashikime, në kuptimin e fjalës se ka janë 3 javë nga 3 ndeshje, janë 9 ndeshje, 27 pikë total, 31, 30, 30. Ka një lloj si shtot Altini, Skënderbeu ka një lloj favori sepse sido që të jetë Apolonia nuk mund të jetë 100% e karikuar. Por më tepër, ë? Ka dhe formë më të mirë. Po, ka formë më të mirë. Domethënë Skënderbeu dhe Tirana në 5 javët e fundit janë vend para vend dytë, po që për fort. Edhe një fal. Pastaj Kastrioti ka dhe një mangesë tjetër, mungesë tjetër të ndjeshme. Po. Ë trajneri. Ka nuk ka trajneri. Po. Ma ty e ka dhe një. Drejtuesit nuk i ka të dënuar, pra. Do as do. Erdhë prapë te roli i trajnerit, ë? Ajo është pjesë psikologjike, nuk pjesë kryesore. Jo, më ju erdhët. Po më vjen mirë. Ka një se po na. Jo, më vjen mirë që. Atëherë Altin që ta dishte edhe tashu. Ka një teori të madhe. Trajnerët bëjnë skuadra apo skuadrat bëjnë trajnerë? Të dy bashkë. Mirë. Ora ka një fulja vezën apo veza pulën? Të dyja bashkë. Po. Dilemë. Do të jetë një seri me skuadra. Sot këtë, po le të shkojmë pak në Seri A. Stefa, aty po luhet fort për të paktën për Europë, sepse Juventusi dhe Milani janë në vend të 4 dhe të 5. Nuk e dim se kush do të fitoj biletën për në Champions. Juventusi fitoj me Interin, nga ana tjetër Milani sot është ndalur në një barazim pa gola. Po, e para për Juventusin, që fakti që Juventusi është vend 5, është besoj që është fundi një cikli, dhe më thëmë, dhe ciklet shumë mbyllen, domethënë, mbyllen me një dështim të madh. Nuk ka cikle që mbyllen vend parë, vend dytë. Po, ciklet shumë mbyllen 10 vite dominimi i madh, koha Allegri, fillimisht Conte, Allegri, Sarri, Pirlo, 9. Okej. Dy finale të Champions-i brenda, shumë trofe të fituara, tani duhet bërë diçka e re, besoj që dhe besoj që do bëhet diçka e re. Jam shumë kurioz se thonë që do të nis që nga Anjeli. Jo, nuk besoj që do ndryshojnë drejtuesit, domethënë pronarët janë të fundit që ndryshojnë në përgjithësi në revolucionin. Sepse thua që ka pak knejtësi Elkan që është sipari i Pinjollëve, ka pak knejtësi ndaj kushuririt tani. Mund të kenë ato problemet. Do të revolucioni nis që aty. Unë besoj që Juventusi duhet bëjë një revolucion sepse Juventusi asnjëherë në Serie A, vetëm një herë në Serie B, nuk ka pasur një trajner që nuk ishte italian, e ka pasur mot të vetëm për këtë arsye zgjodhë Sarri vitin e shkuar. Dhe besoj që ka ardhur momenti që Juventusi ta ngrihë nivelin e tij në nivel skuadrë të madhe, tipit Manchester City, Real apo Barcelona. Dhe pse është momenti që është me Zinedine Zidane se po përflitet. Unë shoh, unë do të doja shumë dhe mendoj që i vetmi që mund ta bëj Juventusin në një skuadër të madhe në nivel ndërkombëtar, sepse në nivel lokal ajo është Pep Guardiola. Dhe besoj që Guardiola pas përvojës që pati në Spanjë, Gjermani dhe Angli, mund t'i shtoj vetes ti një 4 vjeçar në Itali. Por, mund t'i kitaka, do më thënë. Jo, një, shko, Guardiola është... Edhe Kastanjedo. Guardiola është... Do të fotë bukër. Po ka më fotë bukër, po ka të diversitet fotë bukër. Sërpëse, është i Simon Fisti. Dhe globalizmë dhe fotë bukër. Simon Fisti për Guardiola, ka ishtë relaksuar më. Këtash për Guardiola duhet të qojë gjusë në këmë, da me një Futbolli me i bukur është i Guardiolës. Më fitusi. Me i bukur është. Më fitusi dhe me i bukur bashkë. Edhe me i bukur është. Pa tjetë, që është me i bukur nuk ka si diskutim, po është edhe ndër më fitusit. Ndër më fitusit. Ku ka shku Guardiola, ka mësuar kërë i futbol, të lutër. Dakor, pjesë perceptimi nga jërë. Dakor, me të lutër, po ju tje, ti ishni dhe drejt në e mendimit. Unë vetëm po mendoj, dhe ju po flasë fare, dhe ju sot është lutër, mos mendo. Po, letë mendoj, për. Dhe ishin të drejtën e fyrës. Letë mendoj. Mishë që s'po flasë, po pak të mendoj. E vardë, nuk ka që të mendoj shpushën, me që është i ftuar këtu, e ka marrë pak, e ka mbajtë që opa najër, me dashuri, me që në erdi sot të në emision, jam munduar të japë 3-4 në pushën, si në mbajtë më? Si në mbajtë? Si në mbajtë opa? Po pra, dakor, në... Në përse, ti gjithmonë vetëm to kapit e... Jo, dhe ta një, nuk lini t'japi i mendim, dakor? Mirë,
Jemi në minutat e fundit, në limitet e kohës, dhe është momenti i kolegu Drilon Xhepullari, ai do të na njoh pak edhe me trejat më të fundit që mund të ketë ndodhur në La Liga, sepse edhe aty lufta është e madhe dhe si duket deri në ndeshjen e fundit të kampionatit, nuk do të zbulojmë dot se kush do të jetë kampioni, apo jo Drilon. Mirëmbrëma Albana, përshëndetje të ftuarve në studio. Super sfida ditën e nesër me Teuta Partizani pritet me interes të madh nga tifozët dhe ka pasur reagime në rrjetet sociale që kërkojnë të jenë prezent në ndeshjet e fundit të kampionatit. Në fakt tifozët e Teutës sot kanë qenë prezent në seancën stërvitore, duke e shoqëruar ekipin, ka pasur reagime, ovacione, regjia na ndihmon edhe me momente nga Djem të detit, cilët ishin prezent në tribun duke ndezur këtë takim kaq të rëndësishëm i cili do të vendos shumë sa i përket titullit kampion. Në fakt, në Shqipëri ka pasur një kërkesë të madhe nga tifozët, shohim në komente ndryshme në faqet e Teutës, Partizanit apo Tiranës, të jenë prezent në këto takime kaq të rëndësishme. Nëse marrim parasim ndeshjen e finalen e kupës FA Cup në Angli, aty ka pasur një prezencë prej 21.000 tifozësh, të cilët ndoqën këtë takim nga shkallët e stadiumit dhe duke bërë akoma më interesant. Por në Shqipëri si duket nuk ka ardhur një vendim i tillë dhe nuk do të vijë deri në fund të kampionatit. Por tifoz ka pasur edhe në kampionate të tjera në Europë, në Poloni Liga e Varshavës festoi sot titullin kampion, ku titullar ishte edhe talenti Bardhë Blu Ernest Muçi, i cili luajti për 90 minuta, një prezencë e madhe e tifozëve ishte edhe në këtë takim, të cilët festuan titullin kampion. Pra si duket vetëm në Shqipëri nuk duan që tifozët jenë prezent në epilog të kampionatit. Drilon, ndërkohë në La Liga, si kanë përfunduar ndeshjet, të paktën me sa pash, Barcelona ka humbur, por Reali me Atletikon? Rian, ndihmon edhe pak me zërin në studio për ta dëgjuar më mirë. Fitoi Atletico Madrid me Luis Suarez, i cili e merr përsipër ekipin në momentin më krucial të garës, një gol në minutën e 88, fitoi me përmbysje 2-1 dhe mban klasifikim me plus 2 pik nga Real Madridi që në poshtë i 1-0 me gol të Nachos dhe vazhdon tjetë në garë për titullin kampion. Pra gjithçka në Spanjë do të vendoset vetëm në javën e fundit kampionatit. Mbetet një garë e fort nërmjet Atleticos Madridit dhe Realit. Atleti duket se do të ketë më të letë sepse do të luaj me Valladolidin, një skuadër në vëllin e 2010, ndërsa Reali me Villarrealin. Po, me Villarrealin. Pra janë dy ndeshje që do të vendosin, sigurisht Valladolid është një kundështar që lufton për mbjetesë dhe do kërkoj pikët, por nga ana tjetër Atletico beson shumë tek Suarez. Ne kemi edhe një foto që regjia mund të ndihmojmë me Suarez, i cili vjen si shpëtimtari i la themi Colchoneros në këtë moment të kampionatit, një futbollist shumë i rëndësishëm i cili largua nga Barcelona në merkaton e verës. Zhupa, gabim bëri Barcelona që e largoi Suarez dhe e trajtoi si të vjetër në mosh për të luajtur? Jo, mendoj projekti që e kanë studiuar për të marrë dikë tjetër nuk i funksionoi. Suarez normalisht në një mosh relativisht që mendoj që mund të kishe mbaruar ciklin ke Barcelona, nuk ishte ashtu. Ai ka Atletico edhe ndeshja sot, unë e pash me vëmendje ndeshjen, ishte lojtar kryesor i cili jo vetëm shnoi, po mbante në tonus mbrojtjen kundërshtare. Ishte një ndeshje jashtëzakonisht e vështirë Atleticos, një ndeshje e cila pati emocione deri minutën e fundit dhe ajo që është më kryesorja, mendoj që në këtë edicion në Spanjë është hera mas shumë vitesh që vendoset ndeshjen e fundit titulli kampion. Okej, Drilon, a përgjithë dhe lajmin e fundit, sepse do ta mbyllim? Okej, në Itali ka probleme financiare, në Serie A rrezikon falimentin, 6 klube janë në telashe. Inter është skuadra e parë e cila ka nisur negociatat me futbollistët për të shkurtuar pagat, për të mos i paguar për 2 muaj, disa prej tyre kanë pranuar, por janë në negociata. Dhe sipas La Repubblica është situatë kritike në Serie A e cila rrezikon shkurtimin e 6 skuadrave të rëndësishme duke filluar nga Inter që kanë probleme për shkak të situatës së COVID-19. Ju urojmë thjesht fat, ne nuk kemi mundësi ti ndihmojmë italianët ku vjen punët e finansave. Kishte sinkronizim në bilbili me lajmin. Po, po, kështu që sot kemi qenë në harmoni totale, pavarësisht gjithë. Ai ka qenë si baletet e Arianit. Ajo çka tha Driloni për hapjen e stadiumeve ishte shumë interesante, informacion shumë interesant. Që duhet ta gjojmë ne në Shqipëri. Po jo, që në një farë mënyre përmbush me gjithën që kishim në këtu. Përsa i përket Suarezit, ajo që ka ndodhi me Suarezit nuk ka qenë vendim sportiv, ka qenë intrigë,
ish presidenti i Barcelonës, donte të sulmonte Messin. Suarez ishte krahu djathtë i Messit, dërgoi Suarezin. Gritën një kompani të tërë marketing për të goditur. Kjo ka qenë histori atë, nuk ka qenë histori futbollistike. Edhe mosha... Edhe po merë Aguero. Aguero po merë 33. Po merë Aguero, të ashtë, e? 33, po. Aguero po mos jetë protagonist. Aguero po merë... Aguero po mos jetë, nuk e ti, është zgjedhë trajnerit, ja del prapë roli trajnerit në punë. Oke, jemi në fundë, nuk mund të zgjidhim do tani deri në fundë se si ishte çështja e Suarez, por do të ngelet për në puntatat e radhës. Sulçët falenderoj, Miloti po ashtu, Suknici faleminderit, Stefa faleminderit, Zhufa po ashtu, Tufa faleminderit. Bashkë të takohemi të dielën e ardhshme. Deri atëherë, kalofshi bukur.